Është rasti i parë në historinë e drejtësisë, në karrierë. Vet avokati i tij njoftoi se është dëshmitar i zyrës së prokurorit të specializuar. Me këtë rast, procedura hetimore për spionazh nga prokuroria speciale ndaj Bedrit Shabanit ka mundësi që të bllokohet. Kjo mund të ndodhë vetëm në rast se vjen si kërkesë nga zyra e prokurorit të specializuar. Në rast se zyra e prokurorit të specializuar në Kosovë ban kërkesë në Prokurinë Speciale të Republikës së Kosovës të ndërprejën hetime dhe veprimet hetimore ndaj këtij personi, atër në bazë të ligjit për dhomat e specializuar të Kosovës, e Prokuria Speciale e Republikës së Kosovës është e obliguar ta respektoj kërkesën e ZPS-s në këtë rast. E këtë çështje nuk e ka komentuar ZPS-ja. Edhe pse nuk dihet nëse Shabani ka dhënë dëshmin, apo pritet që në të ardhmen ta bëjë një gjë të tillë, fjalët e tij mund të kontestohen nga pala mbrojtëse. Avokatët mbrojtës mund të kontestojnë nëse ky dëshmitar ka dëshmuar dëshminë e tij, nëse ky pritet të dëshmoj, mund të kontestojnë si dëshmitar i ardhshëm këtë dëshmitar, mirë po kjo është kompetencë komplete trupit gjykues të vlerësoj se a do të pranoj dëshminë e tij dhe besueshmërinë e dëshmisë së këtij dëshmitari. E pikërisht hetimet për spionazh ndaj një dëshmitari të ZPS-s, po vlerësohet se do t'i ndihmojnë mbrojtjes në çështjen e saj. Zbulimi i këtij rasti do të ndikojë pozitivisht tek mbrojtja, nga se e këtu po dëshmohet që kemi të bëjmë me një person i cili ka rekrutuar persona të tjerë për të jap dëshmi të rrejshme. Zbulimi i tij është ndihmës e madhe për ekipin mbrojtës, në atë mënyrë që të diskreditohet një person i cili ka rekrutuar njerëz për të jap dëshmi të rrejshme. Aktualisht Bedrit Shabani bashkë me të dyshuarin tjetër për spionazh, Muharrem Çerimi, janë në paraburgim në Kozatje prej 30 ditësh.